Filmo i krijesën e cuditshme në tavanin e shtëpis, askush nuk e shpjegon dot se çfarë është. Një krijesë e cuditshme filmuar në një shtëpi në Indonezi ka ngjallur interes në gjithë botën. Pronari i shtëpis, Hari Toae, e vuri re se krijesa porositë përgjatë tavanit në Bali muajin e kaluar. Kishte dy krah, katër tentakula me gjatësi të ndryshme dhe dukej sikur po lëviste me kokë poshtë me këmbët që i mbante në tavan. A i tha se krijesa dukej se po kërkonte një vend të sigurt për të qëndruar, pasi kishte rënë shumë shi më parë dhe ajo kërkoi një vend strehim në shtëpinë e tij.